Mendimi pozitiv është arma e një jete të lumtur. Është forca dhe dashuria e një autori siç është Daud Demaku. Më kujtohet si sot momenti kur i kam dhënë atij shoti havallë që më bë pasha zoti spreku më me dorë me dici vdes. Nuk i rrëson kujtimet e të kaluarës, sado që janë të dhimbshme. Që shumë të rëndit fëmija kërë kanë po të ja përshkatuba gjyshin, këta partizan të odfamshëm, 4 ditë nuk është qupi gjume. Ndje nostalgji për kohën e shkuar. Unë si djallë, hoqë isha mësua, thikë me urejt, veç që ja fresh e dore të dere mu mërshqet e trupi. E pa të mësu zalatin 5 pore si imshim, se vjeshim këllamat që shqipshim në pazar. Shtëpia e dashurisë është zemra e qiltër. Çka ju kujton ky libër? A gja Daud, a keni mendu ndë njerë që keni me qenë dhëndër i Ferizajit? Ua! Cila është e vërteta e thirrjes telefonike në vitet e 80-ta nga Anton Qeta? Ju a praktikoni fen muslimane? Jeta është e thjeshtë, por ne insistojmë ta komplikojmë atë. Shkolla e vujtjes është shkolla më e mirë në jetën njerëzore. A ka pas shumë politikanë dhe fytyra publike, artistë që kanë ardhur të marrin fytyrë këtu dhe kanë kërkuar trajtime të veçanta për më ndihmë. Vetëm një budalli me të cilin unë krenohem. Edhe kjo kalon. E gjithë fëmiria, rinia dhe jeta e tij. Të premton në ora 20:45 në emisionin Lemza.